Është personazhi më i ndjekur dhe më i famshëm në publik për momentin në Shqipëri pas fitores së arritur dhe pjesëmarrjes në show Big Brother VIP. Ai është Luiz Eli, i cili teksa ndodhej në show, nga ana tjetër përballej dhe ende ka të hapur një betejë ligjore me drejtësinë nisur në qytetin e Lushnjës dhe proces që vazhdon aktualisht në prokurorinë dhe gjykatën e Fierit pas hartës së re gjyqësore dhe shkrirjes së gjykatës së prokurorisë në Lushnjë. Fact check mëson ekskluzivisht se prej datës 26 dhjetor 2022 Luiz Eli zyrtarisht është i pandehur për drejtësinë shqiptare si person i dyshuar për veprën penale të falsifikimit të dokumenteve kryer në bashkëpunim. Sipas nenit 186 paragrafi 2 për të cilin ai është marrë pandehur nga prokuroria e Lushnjës, referuar kodit penal rrezikon nga 6 muaj deri në 4 vite burgim në rast se do të gjendet fajtor. Nëpërmjet këtyre dokumenteve fact check sill për herë të parë historinë për cilën drejtësia e akuzon Eilin se me profesionin e noterit ai ka falsifikuar deklaratë notariale për të justifikuar paratë e një personi që ishte nën hetim. Kjo histori nis në vitin 2021 aty ku prokuroria do të kërkonte sekuestro të pasurive të shtetasit FA, si të pajustifikuara me burime të ligjshme. Sekuestro e kërkuar asokohe nga prokuroria e Lushnjës do të pranohej nga gjykata më 28 nëntor 2021. Pak muaj pas kësaj sekuestro, shtetasi FA, i cili po ashtu është i bashkëpandehur me Eilin, ka depozituar një deklaratë notariale bërë tek noteri Luiz Eli. Më 25 shkurt 2022, shtetasi FA paraqet në prokurori deklaratën notariale, e cila sipas tij ishte bërë tek zyra notariale e Luiz Elit, më datë 16 dhjetor 2015 dhe mbante të dhënat si në faksimile numër 663 rep numër 212 datë 16/12/2015. Kjo deklaratë sipas prokurorisë kishte përmbajtjen e marrjes së një huaje në dy këste nga 2008-2015 prej 151.000 euro dhe 2011-2015 prej 60.000 euro, para të cilat bashkëshorti e shtetasit FA i kishte marrë për të shlyer një kredi. E pikërisht kjo deklaratë si ishte gjendur në arkivat e Ministrisë së Drejtësisë në përgjigjet kërkesave për informacion, kërkesa në kuadër të hetimit pasuror që po kryente prokuroria e Lushnjës. Kaq ka mjaftuar që prokuroria të krijojë dyshime se mund të ketë një shkelje ligjore dhe ka thelluar hetimet duke zbuluar zyrën notariale të Luiz Eilit e po ashtu dhe veprimet e bëra disa vite më parë. Prokuroria ka kërkuar në arkivat e notarit Luiz Eilit të dhëna për këtë deklaratë notariale dhe ajo rezulton si deklaratë, por në emër të një tjetër shtetasi dhe aspak bashkëshorte së shtetasit FA për të cilin hetimi pasuror ishte finalizuar me sekuestro. Mospërputhja e këtyre deklaratave ka shtyrë prokurorinë të hapë regjistrin e ish notarit Eili dhe aty ka zbuluar se as para datës 16/12/2015 dhe as pas kësaj date, shtetasi FA-s kishte kryer asnjëherë një veprim notarial tek zyra e Luizit. Në konkluzion të këtij hetimi dhe veprimeve notariale të verifikuara hap pas hapi, prokuroria thotë se kemi të bëjmë me një falsifikim intelektual ku s'është falsifikuar shkrimi apo vula, por përmbajtja e një dokumenti është ndryshuar. Ndalur tek përgjegjësia penale apo motivi i kryerjes së këtij krimi, prokuroria thotë se rezulton e provuar se shtetasi FA e ka kryer veprën penale të falsifikimit të dokumenteve në formën e falsifikimit intelektual në bashkëpunim edhe me ish notarin Luiz Eli, pasi ky fundit thotë prokuroria i ka patur vula deri më datë 16 prill 2022 kur janë marrë në dorëzim dhe janë nxjerrë jashtë përdorimit me komision të ngritur nga Ministria e Drejtësisë. Falsifikimi intelektual sipas prokurorisë provohet pasi duke qenë se shkrimi e nënshkrimi i tij dhe gjurmët e vulave në këtë dokument, deklaratë notariale janë të njëjta me ato që gjenden me aktet e tjera të dorëzuara nga ai tek notaria VS, e cila mban arkivin e Luiz Elit, pra nuk janë të falsifikuara, por përmbajtja ndryshon. Arrihet në përfundimin e pakontestueshëm që ky dokument i rrem në përmbajtje është krijuar në bashkëpunim midis Luiz Elit dhe shtetasit FA me qëllim që ky fundi ta përdorte për të justifikuar pasurinë e tij objekt procedimi penal. Marr nga AMCN. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.